Shoqata gjyqtarëve Shkodër del hapur kundër propozimit të Ministrit të Mjedisit dhe Turizmit Blendi Klosej për zgjatjen e moratoriumit të gjuetis me 5 vite të tjera. Zëvendës presidenti i Shoqatës së Gjyqtarëve të Shqipërisë Zydi Mustafa thotë se këtë mund ta flas vetëm një njeri i papërgjegjshëm dhe që nuk e njeh biodiversitetin. Ku me 20 korrik pritshim 70 vjetorin e themelimit të Federatës Gjyqtarëve të Republikës, në këtë moment, në këtë datë, me papërtrupsin më të madhe ministri i mjedisit çohet edhe jep një ultimatum tjetër që gjutia do të lobëj rand për ta mbyllur gjutinë 5 vjet tjera. Për ta mbyllur gjutinë 5 vjet tjera, unë këtë fjalë mund ta flasë vetëm një njeri i papërgjeshëm, një njeri që nuk e njeh as biodiversitetin, nuk e njeh as punën ku punon, por es me fjalët aty në njerëzve servila mrapa që i shkojnë mrapa këtij. Si pas Mustafës, nuk janë gjyëtarët ato që kanë shfarosur gjyëtin, ndërko paralajmën për padin nga Federata Gjyëtarve. Nuk janë gjyëtarët ato që kanë shfarosur gjyëtin, nuk janë gjyëtarët ato që pashfarosin gjyëtin, se deri para monitorimit gjyëtia ka pas kriterë rregulla, ku sot ministri i mjedisit nuk është në gjendje të japi një inventarizim, që ka bo, në japi një këtu të në thojnë me fakte, ku ka bo inventarizimin e, a i nuk din sa flans fushet ka që sikur të kërkojnë me qatë dojre nuk mund të gjenë një flans fushet Shqipëri, nuk mund të gjenë një flans malit ose lepër, a i smate për fazanin ku më përsaktojnë, ku e gjenë një fazan, ku ka hel për 7 vite, ku ka hel fonde kë për gjutin, për rrimim kamen e gjutis, ku ka hel rasate. Pra këtë të shkojnë drejt një padije nga Federata Gjutarve, pse për 7 vjetë që ka bo Ministria e Mjedisit për shtimin e famës e egrë. Monitorimi e ka shkatru gjutin, ka shkatru edhe kulturën e njerëzve, sepse jo ka hap perdën, jo ka hap rrugën, aty në të pandërgjeshme që gjujnë natën dhe ditën, që nuk dinë se kush është rosa, kush është pasa, kush mëzohet, ku cila është shtektare, cila është autoktone, dhe ka shku drejt degradimit. Edhe pjestarët të tjerë të shoqatës janë kundër zgjatjes e moratoriumit. Pritshim për ditë, kur për në hapet sezoni edhe ministri, i famshëm ministri i turizmit, në qofë se do të logorisim, ai mund tjetë minister turizmit, por anën biologike nuk njef, ai rëzik që nuk njef asë rosen, vetëm qofë se aljep në një zamir dhe dej, ose ta olan bimë ja qoj një rosë që tja kujtojnë se kusha rosa. Ja, ta shti përpozojnë, ai zëti minister i famshëm Blendi Klosej, e kusha shtej, në televizor e thetë me shtu dhe 5 vjet tjera, që ai njeri nuk ka haber në lidhe me gjutin, ai vetëm ka interesat e tia e nuk ka problemet tona. Na kene me pasion gjuti, unë ka 16 vjet që gjuj, edhe një ku me pasion. Dresa alo edhe sot, jam 87 vjet edhe maj zagarin. Me maj zagarin ka 7 vjet që jam i mëllën e, që shmë kalon kush me dalë. Deri kur do vazhdojnë kja punë kështu, kë fenomen i keqë. Kësisoj, gjyëtarët i kërkojnë ministrit që të heqë dorë nga zgjatja e moratoriumit, sepse janë cënuar të drejtat e njeriut.